Armina Mevlani dhe Shkëlqen Berisha janë një çift simpatik që pëlqejnë shumë nga publiku i gjerë. Së fundmi ka qenë Armina Mevlani që ka surprizuar jo pak fancat. Ajo është shfaqur në një intervistë ku ka folur për projektet e saj, por ajo që ka tërhequr vëmendjen më të madhe të publikut ka qenë pamja e saj fizike. Në videon e shpërndarë në rrjetet sociale, ndjekësit kanë komentuar në mënyra të ndryshme për paraqitjen e saj, disa duke ngritur dyshime për një shtatzani të mundshme, të tjerë duke komentuar për peshën dhe pamjen e fytyrës. Qen ka shtatzën kjo? Sa shumë qen ka shëndoshur, ishin disa nga komentet, por kishte edhe nga ato komentet mjaft ironike si "Qen ka bërë 4 ore Armina", ndërsa të tjerë aluduan për ndërhyrje estetike me komente të tilla si "A është shëndosh apo i ka bërë reakcion botoksi?". Nga ana Armina Mevlanit nuk ka ende një reagim nëse është shtatzën apo thjesht ajo ka shtuar peshë. Po nuk na mbetet gjë tjetër veç se të presim. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.